80-vjeçari Ismail Hyka nga fshati Jubici, Malsi Somalle, për një kohë të gjatë ka punuar si mësues në zonën malore të Dukagjinit, derisa në vitin 1991 ai doli në pension. Pas kësaj, jeta e solli të mbesi vetmuar duke e detyruar të strehohet në shtëpinë të moshuarve në Shkodër, ku e kalon ditën mes librave dhe mallit për djalin që prej vitesh ndodhet në emigracion. Unë kam vetëm një fëmijë, një djalë. Mirë po, kohë 8 vjetë që se këm posa është në Belgjikë, Bruxell, po a letra. Dhe është hera dytë që i pashdojnë lek në shua, prej livre që shita, edhe a po a letra, mirë po, s'kam qabaj, kërkën tjetër vetëm i to. Në shtëpinë të moshuarve në Shkodër jetojnë 60 të moshuar nga shumë zonat të Shqipërisë dhe të gjithë i bashkojnë vetmia, braktisja nga fëmijët apo situata e tyre sociale-ekonomike dhe shëndetësore. Jam një azilan që kam bujë shumë Brazilit se nuk kam njeri. Më ka vra Zoti se më ka lënë parëb. Jam pruni mu vetmia. Kryja në disë, po që s'kisha mundësi. Me i do vedhëm. Shtëpia të moshuarve në Shkodër është një nga 6 qëndrat e tila të ngritura në Shqipëri. Në këto qëndra trajtohen 480 të moshuar të identifikuar si persona në nevoj, por ky numër është mjaft i vogël në krahasim me situatën me të cilën përballen shumë prej të moshuarve. Problematika disa janë që nuk kanë pasur fëmijë, disa kanë qenë të divorcuar, të smur, nuk kanë pasur një strehë ku të jetojnë, por disa dhe kanë fëmijë, po këta fëmijë kanë emigruar, janë jashtë shteti. Aktuali Shqipëria ka rreth 420.000 persona të moshës mbi 65 vjeç ose 123.000 të moshës mbi 75 vjeç. Tregues këto që vendi po përballet me shpejtësi me sfidën në rritje për sigurimin e shërbimeve të kujdesit për të gjithë të moshuarit në nevojë. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.